Nemidam të mirë mikut, shukut, bashkëvendësit e familjarit Shaban Abazi, komandan Sfirca. E di se të gjithë jemi me zemra të thyra e me nostalgji për ardhëtarin e patriotin, për humanistin e njeriu në devotshëm të çështjes kombëtare, i cili nga sa do të mbetet i skalitur në mendjen dhe në kujtesën tonë fisnike. Shaban i lut me 28 maj 1960 në fshatin Sfirës të Medvegjës. Nëna i fjala e tim bashkë me dy vëllezër dhe me një motër. Pas se pati fëmiri të rënd, por dashuri të madhe nga baboj Hakiu, nga Gjyshja Hav, nga Gjagjallorët Bajrami Hasani dhe nga Kushëriri Rama, i cili edhe vetë ishte rritur jetim. Katër klasat e ciklit të ollët i kreu në vendlindje për të vazhduar shkollimin e mëthejmë në Prishtinë deri në studimet në fakultetin e filologjisë Dega Gju e Letërsi Shqipe. Por ati nuk i dha mundësia të punoj në procesin edukativ arsimor për shkak të rrethonave të atyre kohrave dhe për shkak të aktivitetit të tij. Prandaj u detyrua që një kohë të punoj në Elektro Kosovë, ndërsa pas viteve të 90-ta të shekullit të kaluar e largojnë nga puna dhe prej aty si i papërshtatshëm për sistemin asaj kohe, detyrua të migroj në Perëndim e më pastaj në Kazakistan, ku punsohet në firmën e Bexhet Pacollit dhe të familjes së tij dhe punon deri më 28 shtator 2024, ditën kur ndroi jetë nga një sulm i papritur në zemër. Në vitet 1999-2000, kur në luginën e Preshevës filloi lufta, Shabani edhe ela edhe Kazakistanin dhe rrëmbeu pushkën e lirisë ushtar për ta përmbyllur këtë proces si komandant i ushtrisë lirimtare për Preshevë Medvegje Bujanovec për zonën operative të Medvegjes me tri plak të rënda të luftës në trup. E me përfundimin e luftës, ai nuk kërkoi privilegje, por e mori përsëri rrugën e mërgimit atje ku edhe ndroi jetë. Dhe sot përfundimisht po i kthehet përgjithmonë tokës së dashur të Kosovës. Shaboni la pas vetës një familje të mrekullueshme me kushte të mira të jetës, të krijuara me djersën dhe me ndershmërinë e skajshme njerëzore. Përveç të gjitha të tjerave, Shaboni la pas vetës edhe një krijimtari poetiko-letrare si pasuri e kulturës shqiptare e kombëtare. Ai në veçanti u dallua në këngën folklorike me zërin dhe me tingujt e ëmbël të sharkisë e të qiftelisë. Shaboni e kishte një shpirt human, njerëzore dhe dashës dhe këtyre virtyteve u akushtoi gjithë punën dhe gjithë jetën e tij. I qofti lehtë dhjetë i Kosovës, qofti përjetshëm kujtimi për Shaban Abazin. Lavdi.